Pa tjetër që do të jemi të knoqëm me shortin, duke marrë parasysh se çfarë skuadra patëm konkurrente. Unë mendoj që kundërshtari po e themi në letër, është i barabartë me neve, se katër skuadra të tjera ishin besim më favorite. Por nuk mjafton me kaq që do të punojmë, të angazhohemi, të japim maksimumi. Cila do të qoftë nga këto dy skuadra të kemi përballë, do të jetë ndoshta kundërshtari i barabartë, por fusha don luftë, don sakrificë, don mobilizim dhe shpresojmë që me angazhim, me punë, të arrijmë qëllimin dhe të kalojmë në raundin e tretë.